Përshëndetje nderuar teleshikues e mirë se erdhët në emisionin Parotlla. Arrestimet e fundit të gjykatës speciale ka shkaktuar një parehati të madh në popullin e Kosovës, por jo vetëm, edhe në politikën e saj. Për të folur për politikën dhe konstelacionin e ri politik të Kosovës mbas këtyre arrestimeve, sot kam kënaqësinë të kem në studio një analist politik dhe politolog shumë të njohur, Ernest Luma. Mirë se erdhe, Ernest. Ju faleminderit për ftesën, mirë se ju gjeta. Është kënaqësi që ndave kohë për emisionin Parotlla dhe për shikuesit e tij. Ne nuk do thellohemi te a është e drejtë, a nuk është e drejtë çështja e arrestimeve, çështja e gjykatës speciale, akuzave të ngritura, fjalimeve të mbajtura. Ne do fokusohemi vetëm te politika e Kosovës. Çfarë pret politika e Kosovës? Çfarë pret populli i Kosovës mbas gjithë këtyre, le të themi, eliminimeve të figurave qendrore politike në të? Fillimisht nuk kemi edhe se çka thellohemi në ato që thatë, sepse kjo që ka ndodhur me Kosovën në këto ditë është një prej padrejtësive kulminante që i është bërë vendit, proceseve në për cilat po kalojmë si shtet dhe si shoqëri, si skenë politike në përgjithësi. Megjithatë duhet përballemi edhe me këtë sfidë në radhë parë më së shumti duhet të përballet apo drejt për drejt skena politike e Kosovës. Sigurisht që goditja çfarë kemi marrë në skenën politike të Kosovës kësaj radhe duke ngrita këtë akuzë disa prej personaliteteve më të larta dhe më me peshë në politikën kosovare të 20 viteve të fundit ka impaktin e vet. Ka ndikimin e vet në rrjedha dhe në një farë mënyre edhe mund të ndikojë drejt për drejt edhe në prishjen e nëse mund të them ekuilibrave të caktuar në spektrin politik kosovar në përgjithësi. Mirë po ajo që është e rëndësishme, personalisht jam i bindur që do të dominojë gjaktësia, maturia dhe gatishmëria për unitet dhe bashkërenditje ndërmjet spektrit politik për gjithë hapat e mëtej që duhet të ndërmarrim si vend, si shoqëni dhe si shtet. Konsideroj se për këtë secili prej tyre qoftë në pozitë apo në opozitë prej liderëve dhe partive politike janë të vetëdijshëm dhe çdo veprim apo sjellje në të kundërtën e kësaj do të thotë papërgjegjësi historike, edhe në raport me Kosovën, edhe në raport me krejt atë që është vlerë e jona e përbashkëta që u ataku së fundmi, pra me Ushtrinë Shërbimtare të Kosovës, e cila sipas mendimit tim, sipas definimit tim personal është projekti më i madh, pra Ushtria Shërbimtare e Kosovës mbetet pavarësisht goditjeve, pavarësisht gjitha atyre që kanë ndodhur në kundër saj, mbetet projekti më i madh dhe më i suksesshëm i popullit, jo vetëm popullit të Kosovës, por edhe shqiptarëve në përgjithësi në krejt shekullin e 20. Nëse mbetemi te pjesa e gjykatës speciale, si e the e ceke, domethënë që është një mënyrë shumë e padrejtë ndaj popullit të Kosovës. A nuk ishte pikërisht papjekuria e skenës politike të Kosovës që solli në krijimin e kësaj gjykate? Kam thënë edhe në disa raste, është e vërtet kjo. Jo vetëm papjekuria, por një mungesë vizioni se si do të duhet sillemi me atë që eventualisht mund të na ndodhte, pra 20 vite pas luftës. Mendoj që liderët më të rëndësishëm politik, sidomos bartësit e Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës, bartësit kryesor të peshës dhe timonierët e saj, qoftë ata politika apo ata që kanë qenë operativ në luftë, do duhet ishin vetëdijshëm për këtë, sepse mendoj do duhet të organizoheshin me njëherë pas luftës me deponimet, me grumbullimin e fakteve, që janë të milionta dhe të shumta, kundër krimeve që kishin pasur krimet serbe në Kosovë, të cilat kanë ndodhur vetëm në luftën e fundit, po përgjatë këtë 100 vjetëve të fundit. Pastaj me adresimin e tyre të saktë në gjykata vendore, ndërkombëtare e kështu me radhë, me ngritjen dhe servimin e tyre në secilën prej tavolinave, me të bisedimeve apo të bashkëpunimit me bashkëtim ndërkombëtare, që prej kohës së parë për momentit të demilitarizimit të Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës dhe deri te momentet të tjera që përgjatë konfiguracionit kohor politik në krejt këto 20 vjet kanë qenë në zenet apo në pikën më të lartë të bashkëpunimit me ndërkombëtarët, të bisedimet për
statusin final, pastaj bisedimet e tjera kështu me radhë deri te këto të fundit në Bruxelles, po edhe Washington. Unë mendoj që është dashur të jenë më të kujdesshëm, më të përqendruar dhe të dinë se çfarë duhet bërë dhe jo këto punë të lënë për ato çështje kaq të ndihshme të lënë në duart vetëm vullnetin e organizatave jo qeveritare apo të familjeve veç të grupeve të caktuara të shoqërisë, të cilat kanë denoncuar, kanë bërë vazhdimisht zhurmë dhe asnjëherë nuk kanë hesht duke kërkuar drejtësi për viktimat, qoftë për të zhdukurit, mira të zhdukurit, qoftë për gratë e dhunuara në Kosovë që janë me mira, qoftë për të burgosur, për ndjekur e kështu me radhë. Unë mendoj që argumenti ka qenë ynë i mirë, po për shkak një pakujdesie, mendoj esenciale të vetë spektrit politik në Kosovë dhe institucional. Pse po e cek si pakujdesi? Nuk është papjekuri, nuk është mosdashje, nuk është... Mendoj që unë mendoj që për gjatë këtyre 20 viteve... përmend vazhdimisht papjekuri, domethënë. Papjekuri, sepse këta janë pjekur gjatë rrugës, unë mendoj, secili prej politikanëve. Po asnjëri nuk ka qenë fëmijë në kohën e luftës, që të ishte kaq i papjekur për pasojat e pas luftës. Në disa aspekte të tjera, mirë, po politikisht mendoj që kjo ka ndodhur për gjatë rrugtimit politik. Shumë energji gjithë politikanët në Kosovë, pa përjashtim, të dy taboreve kryesore, po edhe të krejt koloritit tonë politik, e kanë harxhu duke u marrë me njëri tjetrin. Pastaj, duke verbalisht dhe duke përballë platformat politike, ndoshta edhe për teja asaj që është dashur qoftë në për fushata zgjedhore, qoftë kampanja tjera, çfarë do që ka pas për gjatë këtyre 20 viteve. Unë mendoj që gjitha këto energji po të ishin kanalizuar ndryshe, do të ishte edhe sot ky moment do të ishte ndryshe dhe ndryshe do të flisim në këtë emision sot. Këtu përgjithësi mbajnë të gjithë politikanë në Kosovë, po flas edhe ata që janë kyç apo janë inkuadruar në skenën politike pas luftës, edhe ata që kanë qenë politikanë të karrierës apo intelektual që me vite kanë qenë të rryer në veprimtarinë e tyre politike, intelektuale dhe kreative në këtë shoqëni. Edhe ata që janë të gjallë, edhe ata që nuk janë sot të gjallë, pra fizikisht. Nuk po duhet përmend emra, mirë po secili tabor politik, secili lider politik e ka përgjegjësinë e vet në këtë, pa përjashtim. Edhe ata të opozitës së sotme, edhe ata që janë në pushtetin sot, edhe ata që ishin dje në opozitë, edhe ata që ishin dje në pushtet. Pra, mendoj që asnjëri nuk bën përjashtim. Dhe kjo është një faj dhe një përgjithësi e përbashkët e gjithë neve që nuk kemi ditur të sillemi në raport me ruajtjen e asaj që është vlerë themelore e shtetit dhe e lirisë sonë dhe që do duhet të ishte absolutisht e pacenueshme ushtria çlirimtare e Kosovës. Nëse kthehemi te tema e jonë e diskutimit, çka tash? Kjo është pyetja e gjithëve, çka tash? Po sigurisht jemi pa president, domethënë jemi me ushtrues së detyre të presidentit. Por deri në zgjedhjen e presidentit të ardhshëm ka një luftë politike për pozitën e presidentit mes të gjithë forcave politike, të gjithë duan të bëhen president çuditërisht me njëherë. Deri dje kërkush nuk e lakmonte, sot duan të gjithë të bëhen president. Kemi vazhdon lufta politike brenda për brenda llojit, është ajo që fole, domethënë që the ne e sulmojnë njëri tjetrin në vend që ta kanalizojnë atë energji në vende të tjera. Sulmojnë njëri tjetrin në mënyra të ndryshme, qoftë për çështjen e politikbërjes, qoftë për qëllimet e Kosovës e tjera me radhë. Çka tash? Po, thashë edhe në fillim të misionit, sigurisht që do të ekuilibrohet deri diku skena politike të ne. Dhe ashtu ka qenë në disa tabore politike, veç është pa ndodhur dhe kjo goditje që do të ketë riorganizime. Po edhe goditja e cila veç pritej këto ditë, sigurisht që është një lloj knockdowni politik për neve. Duhet të dim të rimarrim veten nga kjo. Politikanë tonë, lider tonë politik aktiv në skenën politike të Kosovës, të pozitës dhe të opozitës, duhet të treguan më të përgjithshëm, të dinë se si të ringriten pas kësaj goditje. Mendoj që aspiratat e ngushta, ambicet e ngushta dhe interesat meskine politike duhet të binë në plan të dytë. Në të kundërtën do të tregojnë pa përgjithësi. Nuk është jetike dhe nuk është shumë më rëndësi apo nuk përbën në këto momente as kurfar atraksioni politik nëse dikush vakumin që e la presidenti i Kosovës në këto momente përpiqet ta
mbush në një formë në të cilën vetë edhe e pam pra përpjekjen apo edhe se si u manifestua të shpejt pa kurfar. Mendoj që presidenti tha që është dashur edhe pse në këtë mënyrë të përcillet me më shumë respekt nga pasuesja e tij si ushtruesi i detyrës presidentit të Kosovës këtë rast. Do të duhej një deklarim ndoshta më i detajuar, një përkushtim ndoshta i duhur, siç edhe meriton një personalitet politik. Ti po flet në një situatë idilike. Mos harro domethënë që personi që po përmend gjën e parë që bëri si në pozitën e kryetares së kuvendit, hoqi fotografinë e Thatchit. Ti po flet në forma idilike. Ishte një situatë më komode dhe ndryshe sfaku politikisht. Mirë, po turbulencat politike që po i kalojnë në këtë periudhë kërkojnë një përgjegjësi më të madhe të secilit. Në këtë rast edhe nga zonja presidente, ushtruese e detyrës së presidentes në këtë rast, më shumë do të duhej pritur të tejkalojë edhe ajo vetveten në këtë rast. Tjeti madh, tjetë madhe. Dhe secili lider politik duhet të tejkalojë vetveten nëse don të jetë lideri, pretendon të jetë lideri apo politikani i përgjithshëm që duhet t'i pri vendit nesër. Dhe qytetarët, secili veç e veç, kanë me dhënë verdiktin dhe vlerësimin e vet për sjelljen e secilit politikan veç e veç në këto rrethana. Mendoj në të cilat duhet të kaluar pra edhe një herë ambicia personale e politikanëve. Secilit. Nëse i marrin partitë një nga një, më e goditura ka qenë Partia Demokratike e Kosovës me dy personalitetet e veta kryesore, presidentin dhe ish kryetarin e kuvendit. Ushtrues detyre i kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës për momentin është ish ministri Enver Hoxhaj, edhe ish zëvendës kryeministër e tjera. Apo shohim një gjak të ri në lidershipin e Kosovës? Zoti Hoxha është një prej personaliteteve gjithashtu të veçanta. Jo në kuptimin gjak të ri i ardhur nga rruga, po gjak i ri jo lideri i zakonshëm. Zoti Hoxha është pjesë e këtij rrugtimi 20 vjeçor politik në skenën tonë politike, po megjithatë i dëshmuar për mendimin tim si menaxher i suksesshëm kudo që ka udhëheqë në dikastire të caktuara qeveritare, si lider, pra një prej liderëve të Partisë Demokratike që suksesshëm dhe mirë ka udhëheqë me subjektin politik aty ku e ka pas përgjegjësinë brenda subjektit të tij politik, dhe gjithashtu si një politikan dhe intelektual edhe me vizion, me qetësinë e duhur dhe me përqendrimin që ne kërkojnë, maturinë dhe përqendrimin që kërkojnë situatat të caktuara politike, sidomos situatat të nxehta apo situata me të vërtetë qekulibuse sikurse janë këto momente në për cilat po kalojmë. Ne, Kosova, po dhe Partia Demokratike e Kosovës, në veçantë si subjekti aktualisht përgoditur nga këta akuzat e speciales. Nuk e di tash, në brenda Partisë Demokratike të Kosovës mund të ketë vlera të ndryshme, lider të ndryshëm, meritor të ndryshëm për të udhëhequr me atë subjekt politik, por përcaktimi për zotin Hoxha mendoj që në këtë moment ka qenë një përcaktim i duhur. Nuk e di tash nëse do të mund ta quanim gjaktëri apo Jo, në kuptimin e leadershipit, sepse është mësuar skena politike e Kosovës në 20 vitet e fundit të ketë Hashim Thaçin, kryetar të PDK-s. Ikën Hashimi, vjen Kadriu, kryetari i PDK-s. Marim AK-n, kemi Ramush Haradinën, kryetar të AK-s, edhe nuk e lën topi. Tani, pyetja normale është, çka nëse të gjithë këta lider nga UÇK-ja do të largohen në një moment të parë, të dytë apo të tretë? Kush do ja uzur vendin? Dhe a do jenë po aq të aftë ta udhëheqin partinë e tyre politike, njësoj si pararendësit e vetë. Në këtë kuptim gjakiri, nuk po them që Enver Hoxha është pa përvojë politike, larg asaj. Ne kemi po edhe në të kaluar në subjekte të caktuara politike, në një subjekt politik të caktuar në Aleancën për Armërinë e Kosovës, kam qenë vetë personalisht pjesë atëherë dhe dëshmitar i zhvillimeve që kanë ndodhur. Prandaj dhe ta përmendë. Që kemi po as përpara ka qenë shumë e vështirë që ta mbush vakumin e zotit Haradinaj, zoti Bajram Kusumi në krye të subjektit politik, edhe pse ka qenë po ashtu një intelektual i mirëfillt, një politikan me përvojë dhe në vitet të mëhershme
një aktivist i hershëm politik në vendin tonë në përpjekjet edhe klandestine në kohën e Jugosllavisë, po edhe më vonë me partinë parlamentare në vitet 90. Pra kudo ka qenë i shkëlqyshëm roli i individit të liderit. Por e kishte problem ta mbushte vakumin e zotit Haradinaj, mendoj në atë që është ajo ehoja përgjithshme që karakterizon një lider të caktuar, pra dhe karizmatik politik. Këtë rast edhe zoti Thaçi, po edhe zoti Veseli kishin karizmin e tyre, gjë që këtu mendoj konsiston edhe është edhe vetë sfida kryesore për zotin Hoxhaj do të ishte. Por unë në këtë rast zotin Hoxhaj dua, jo vetëm që dua ta shoh, por mendoj që do të jetë një udhëheqës apo një pris i përkohshëm edhe i përgjithshëm dhe që i takon i Partisë Demokratike të Kosovës deri në periudhën kur mendoj procesi gjyqësor në gjykatën speciale do të përfundoj me happy end, ose sikur se e kam thënë në një rast tjetër, gjykata speciale e cila ka fillu qoroditshëm me gabime të mëdha në hapa nuk garanton një jetëgjatësi edhe të këtij procesit padrejtisht nisur nga ne po edhe vetë funksionimit të saj. Unë nuk e di, është mendimi im që është në këmbë të qelshta si institucion dhe që mund të dekompozohet apo të përmbyllet, të falimentoj shumë lehtë. Do të flasim pak më vonë këtë pjesë. Si e sheh vizitën e papritur të Ramush Haradinaj në PDK? Një vizitë në kuptimin e plot fjalës të solidaritetit, siç e tha zoti Haradinaj. Ishte vizitë kortezie? Po, që po kalon Partia Demokratike, pjesëtarët apo udhëheqësit apo edhe strukturat e cilës parti politike janë edhe një pjesë dërmuese e tyre miq të mirë të zotit Haradinaj, kanë një të kaluar të përbashkët. Këta kanë kalu sfida të mëdha së bashku në organizimin e luftës çlirimtare, në realizimin e luftës çlirimtare, pra, në konkretizimin e suksesshëm të projektit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për lirinë dhe pavarësinë e këtij vendi. Andaj mendoj që në këtë kënd duhet po edhe vetë vizita e zotit Haradinaj. Zoti Haradinaj e karakterizon mirësjellja, korrektësia me partnerët në skenën politike të Kosovës, me cilë do, edhe me rivalët më të mëdhenj, po veçanërisht me miqt e mirë të së kaluar, cilët ai për një defekt vogël të gjatë rrugës sigurisht që nuk e humb duke pas parasysh meritat apo vlerat e mëdha që kanë pas apo kanë dëshmuar në të kaluarën. Pra, mendoj që në këtë kontekst dhe në këto kontura duhet po edhe vetë vizita e zotit Haradinaj në Partinë Demokratike të Kosovës në një ditë të veçantë dhe sigurisht të rëndë që ka kaluar ky subjekt politik. Megjithatë, disa edhe partitë e tjera politike nuk është përveç AK-s, domethënë me Ramush Haradinaj, partitë e tjera politike, për shembull AKR-ja që ka qenë pjesë e PAN-it, Bexhet Pacolli nuk e bëri këtë vizitë kortezie aty. Nuk e di, është çështje e tyre. Unë mendoj që në forma të ndryshme janë solidarizu, reagimet për këto zhvillime nuk kanë munguar nga asnjëri prej këtyre liderëve politik. Shpreha pak kënaqësisë dhe revoltës ndaj kësaj ndërhyrje pa drejt në jo vetëm politikën e Kosovës, po edhe në vlerën e UÇK-s, që përfaqësojnë këta njerëz të Partisë Demokratike të Kosovës, hierarkisë lartë kësaj partie, vetë shtetit tonë, kanë qenë të dënueshme dhe politikisht nga secili dhe deklarativisht nga secili prej politikanëve të Kosovës. Edhe zoti Pacolli ka bërë reagimin e tij të parë, nuk e di tash. Sigurisht zoti Haradinaj thashë më herët e karakterizon nga një veprim i papritur dhe i befast, po gjithmonë simpatik dhe Jo, ka qenë absolutisht e mirëpritur vizita e tij dhe shumë pozitive dhe bravo i qoftë, ajo tregon burrni. Po thashë edhe më herët, pse të mos politikanët e veçantë në këto rrethona i karakterizon pikërisht mundësia apo kurajoja e tejkalimit të vetvetes. Zotin Haradinaj e karakterizon kjo dhe jo vetëm për herë të parë kësaj radhe. Kam pritur që njëjtë veproj edhe zonja Osmani, zotin tjerë, liderët të skenës politike dhe të institucioneve tona në raport me këtë situatë, mirë po ja që nuk janë gjithë njësaj. E kuptoj. Gjykata speciale nuk është që ka prekur vetëm një parti, apo ta themi më ndryshe, nuk pritet të preki vetëm një parti, pritet të preki të gjitha partitë në pak. A do ndryshoj kjo, domethënë, të dikush leadershipin, të dikush antarët. Megjithatë,
të gjithë e dim domethënë që roli i individit në një shoqëri apo në një parti është jashtëzakonisht i dobishëm, i vyshëm, ka pikat e veta të forcës e tjera. Si do ndryshojnë edhe ekuilibrat apo marrëdhëniet brenda njëri tjetrit. A pret ti për shembull mbas këtij takimi të Ramush Haradinaj në PDK një afrim të këtyre dy forcave politike apo thjesht vizitë kortezie dhe lëmë kaq? Ja, në vetë ka edhe mesazhin e vetë si vizitë edhe gjithnjë pozitiv si mesazh. Do duhet ta bëjnë këtë hap edhe të tjerët. Nëse se kanë bërë sot, shpresoj që ta bëjnë nesër, mirë po apo në të ardhmen, mirë po që është e rëndësishme, Partia Demokratike e Kosovës është subjekti më i goditur. E thatë edhe ju, mund të ketë edhe subjekte tjera, nuk e di nëse mund të ketë. Po përfitën e emra pafund, janë të pritshëm. Mirë po, mendoj që subjekti më i goditur është Partia Demokratike dhe kështu do të jetë edhe në vijem, pra nuk mendoj që do të ketë nga emrat e thënë parashikimet janë që Partia Demokratike, Nisma, AKJ do jenë tre partitë më të goditura, nga emrat që janë përfolur, nga analistët e tjerë politik. Këto do jenë tre partitë e tjera më të goditura. Vetëvendosja gjithashtu është goditur nëpërmjet marrjes Recep Selimit atje. Mund të pritet në LDK ndonjë element, ndonjë figurë e rëndësishme. Megjithatë, tre partitë e luftës, siç edhe quhen, janë tre partitë më të goditura, do të jenë në të ardhmen. Si do konfigurojnë këto të pesta me njëra tjetrën? Sigurisht që goditjet varet në cilin nivel mund të godosin të njëri apo tjetri subjekt politik. Do të jenë të rënda apo të lehta për njërin apo tjetrën. Mirë, po deri më tani PDK mbetet më e goditura, mund ndodh, nuk e di, urojt mos ketë, por jo gjithmonë ato që janë përfol kuluarëve kanë qenë edhe të vërteta. Në partinë Nisma për Kosovën, po edhe në Aleancën për Armiqin e Kosovës, mendoj që bartësit e këtyre subjekteve politike, liderët e tyre dhe protagonistë të tjerë që janë pjesë aktive në struktura drejtuese dhe politikë bërësër të njërës dhe tjetës, kanë kalu në për filtrat e drejtësisë që 20 vjet deri tash, për disa vite. Megjithatë gjykata speciale ka tjetër mandat. Po tash mendoj që do të ishte shumë e padrejtë dhe jo fair që po vetë gjykata speciale ti e the që në fillim që është e padrejtë. Po prapë padrejësia e dytë që njerëz të njëjtë që kanë kalu në për filtrat e gjykatave ndërkombëtare. Mendoj Tribunali i Hagës është ka qenë një prej instancave më të larta që ka vendosur drejtësinë për atë që ka ndodhur gjatë luftave në Jugosllavi dhe në këtë rast Kosova njerëz e UÇK-s në hierarkinë më të lartë të saj kanë dhënë përgjigjen e vet, kanë dalë të pastër dhe është vërtetuar që kanë qenë padrejtisht të akuzuar, që ato vite ju kanë humbur kot dhe që lufta UÇK-s në atë pjesë, pra për cilën në ato pjesë apo kapituj për cilët janë akuzuar ka qenë ka qenë e drejtë dhe akuzat kanë qenë jo fair dhe tendencioze. Unë mendoj që nuk e di çfarë gjykate tjetër do duhej të ketë një supremaci të tillë dhe një komoditet të tillë që të mos ketë parasysh ato që ka ndodhur dhe që është vendosur në rastin e fundit në Tribunalin Ndërkombëtar të Hagës dhe të rimarr njerëz të njëjtë për tema të njëjta. Unë mendoj që është e parasyshme dhe nuk do të duhej të ndodhë. Përndryshe do të ishte jo vetëm padrejtësi, po edhe marrje një drejtësisë ndërkombëtare përfundimisht në raport me procesin në vend dhe me politikën dhe me luftën që ka bërë populli i Kosovës. Megjithatë ky opinion vjen nga një kosovar, ndoshta nga në një vend tjetër do vinte tjetër opinion. Do të thoshin mirë po bëjnë, vazhdojnë në rrugën e vet. A keni parë gjykatën speciale si një mjet politik për të pastruar fushën politike të Kosovës nga disa emra të fuqishëm? Nuk e mendoj kështu, por mendoj që ka qenë një lojë padrejtisht e imponuar, një kapitull padrejtisht i imponuar edhe për politikën ndaj politikës kosovare, ndaj popullit të Kosovës dhe ndaj një vlere si thash edhe më herët veçantë dhe të caktuar, sikurse është ushtria qeverimtare e Kosovës dhe lufta për liri.
që është përfasu dhe është bërë nga këta njerëz, është udhëhequr nga këta njerëz. Tash varet nga këndvështrimi. Po më varet edhe nga ajo, por unë mendoj që në fundit prap kjo gjykatë do të dalet dështuar dhe të gjitha pretendimet e saj. Kjo është një wishful thinking, një mendim i yt që shpreson apo e bazon diku? Po dështimin e punës së gjykatës. E bazoj sepse në radhë parë është e njanshme. Ka të bëj, është thënë disa herë, ka të bëj me njerëz që i takojnë vetëm një etnie, pra ka konotacione rasiste. Megjithatë, Ernest, më fal të ndërpres këtu. Është përmendur disa herë, domethënë që po bëhet analiza e vetëm një etnie. Shumë në rregull, krej dakord. Megjithatë, në mënyrë hipotetike, nëse çfarë do lloj etnie një person ka bërë një krim i veshur në një emblem apo në një tjetër, a ka të drejtë bota të kërkojë drejtësinë ndaj krimeve? Sigurisht, sidomos për një personalitet politik apo të përgjithësisë së lartë. Po flasim hipotetikisht. Nëse edhe ke hyrë me veturën semafor të kuq, si duhesh me dhënë llogari edhe pavarësisht se je shqiptar apo me ndërheqjen si lider i lartë politik nga përgjegjësitë që ke në një shoqëri normale kështu do duhet ndodh. Pra, mirë po, në një shoqëri normale, në një drejtësi normale, në asnjë vend botës nuk kish pas me ndodh kjo që ka ndodhur me ne. Ma gjej një shembull në cilën prej luftrave për liri në botë, qoftë në periudhën në cilën ne jetojmë dhe jemi dëshmitar për gjithë këto vite, dhe kemi qenë dëshmitar, ka ndodhur një gjë e tillë, cilit popull i është bërë një gjykim kaq i padrejtë, sigurisht se po i bëhet Kosovës dhe ushtrisë shqiptare të Kosovës këtë rast. Ma gjej një. Okej. Nuk merrem me drejtsinë ndërkombëtare, nuk është fusha ime specialitetit. Anomalia tjetër është, pra. Nëse na konsiderojnë si një inkubator për rritjen e hipotezave ndryshme, hipotezave, metodave eksperimentale që duhet me i praktiku diku në botë në të ardhmen është tjetër gjë. Po nëse na konsiderojnë me të vërtetë shtet, me të vërtetë partner të botës demokratike, më 11 shtetet të NATO-s kanë qenë për krah ushtrisë shëndetare të Kosovës. Pra është pikërisht UÇK që ka fituar simpatinë e tyre dhe për krahin e tyre kuptohet lufta e popullit të Kosovës e prirur nga UÇK. Eksakt, ka qenë populli i Kosovës që e ka fituar simpatinë edhe për krahin e tyre. Po, shëndetare e Kosovës jo nga ndonjë klub llotarie, lutem. Nga UÇK-ja. UÇK ka qenë projekti që e ka bë luftën për liri këtu, që UÇK ka qenë projekti në të cilin ka hyrë populli i Kosovës me luftu për lirinë e vet. Andaj në fund është përkrah, thash, prej botës demokratike dhe prej vetë NATO-s me ndërhyrje të drejtë për drejtë këtu, duke farku edhe një partneritet në përfundimin e luftës në mujtë të fundit të saj. Partneriteti i cili ka zgjatë dhe është vazhduar dhe vazhdon edhe sot ndërmjet pra NATO-s dhe atëherë ushtrisë shëndetare të Kosovës tash politikanëve pasues apo njerëzve pasues të saj, qoftë në politikë, qoftë në ngritjen e institucioneve, forcës sigurisë e kështu me radhë. Forcës sigurisë Kosovës e kështu me radhë. Pra, është pa drejtë, nuk ka një shembull në botë, ka plot shembull që kanë dhënë ndërheqje lider të caktuar. Janë përndjek apo janë burgos dhe kanë dhënë përgjegjësi për abuzime krejt vogla, sepse janë njerëz të përgjithshëm politikës dhe shoqënisë. Thash nuk ka drejt me hyj as semafor të kuq, as në zebra, nëse nuk e ka semaforin e gjelbërt të kalojnë në këmbë. Po mirë, këtu nuk është që kanë dhënë ndërheqjen për semafor, nuk kanë dhënë ndërheqjen për akuza korrupsioni etj. Atëherë gjet një mënyrë tjetër për të hequr qafën. Asnjë luftë për liri nuk është bërë një padrejtësi e tillë. Kjo mi heq qafe, mi eliminu politikisht e tjera, unë mendoj që më shumë është një zhargon i krijuar në rrugë, në qorqe që nuk e dojnë në fakt nuk kanë qenë politikisht fons atë një subjekti politik e kështu me radhë, pra kultura politike ndërtuar me thëna dhe e komunikimit, diskursi publik ka devaluar shumë viteve të fundit, saqë është menduar kështu dhe është elaboruar kështu dhe kanë ardhur njerëz në përfundime të tilla se gjykata speciale është instrumenti apo përpjekja e fundit që të hiqen qafe njerëz që 20 vjet udhëheqin me Kosovën. Në fakt është këtë kundërta, këta njerëz nuk i ka zgjedh askush tjetër, ky popull i ka zgjedh, këta qytetarë. Do të ishte vota demokratike, ajo që do të duhej ta
eliminoj dikë politikisht apo ta fuqizoj dikë politikisht. Dhe kjo duhet ishte qasja kujdo nga cili do vend i botës. Ajo duke ngrit gjykata të tilla me goditjet prapashpinës, të padrejta, jo ferr dhe krejt raciste në qasje, një anshëm, duke gjyku një popull që ka luftu për liri edhe duke mos e gjyku një regjim, duke mos e pas parasysh një regjim që ka bërë krime mbi këtë popull. 1 milion njerëz kanë ikë prej Kosovës, që prej luftës që prej luftës dytë botërore nuk ka ndodhur një gjenocid i tillë, sikur se ka ndodhur me popullin e Kosovës. Dhe në fjalimin e fundit, ju lutem shumë, mira viktima, i përmendëm më herët, e kemi përmendur vazhdimisht, askush s'ka dhënë përgjigje, edhe s'është përgjigj për këtë. Çka mboni pikpyetje të madhe ishte që në fjalimin e gjykatës ndaj Jakub Krasniqit, genocidi serb u quajt sulme. Ose, po, tjetra, e quajnë konflikt luftën në Kosovë, ja akuzojnë për krime lufte. Atëherë, si mund t'jetë krime lufte nëse ka ndodhur një konflikt apo një incident? Dhe kjo është pastaj te detajet dhe te gjuha e ndërkombëtare. Po shumë gjëra të tilla. Desha të të pyes diçka. Ju po shpresoni, domethënë, ti je gjatë gjithë kohës duke thënë do dështoj. Kjo është dëshira jote. Shpresojmë që të jetë ashtu. Por nëse rikthehemi prapë, domethënë në koloritin politik të Kosovës, nëse gjykata do dështoj dhe këta personalitetet politikës së Kosovës do shpallen të pafajshëm, a do rikthehen si herojnë dhe do rikthehen më të fuqishëm në politikën e tyre? Në një parafrazim i Jim Morrisonit kujtoj, thotë çdo goditje që nuk më vret, What doesn't kill you makes you stronger. Bën më të fortë, po, dhe ngritem gjithnjë më i fortë. Edhe mendoj që këta gjithmonë kështu kanë me qenë, pra, sepse kështu rikthyesi hero Ramush Haradinaj nga Haga, kështu rikthyesi hero Fatmir Limaj nga Haga, herojnë, domethënë posterat për Kosovë për Kadri Veselin dhe për Hashim Thaçin thonë herojnë të luftës dhe të paqes. Pikërisht po, pra, nuk është ajo tjetra, thënia tjetër e artë pikërisht nga Morrison. Hero nuk janë vetëm ata që vriten në një luftë, por ata që sa herë që vriten, ngrihen dhe luftojnë përsëri dhe është shembulli pikërisht tipik i njerëzve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës në 20 vitet e fundit. Zoti Rustem Mustafa, zoti Ramush Haradinaj, zoti Daud Haradinaj, Fatmir Limaj, pastaj i kemi Samir Shtaku, La Ibrahimaj, Hajredin Balaj, Isak Musliu dhe shumë të tjerë që të gjithë kanë qenë bashkëpunues, asnjë nuk i ka eskivu drejtësisë ndërkombëtare, ftesës për përballje me të dhe për ta dëshmuar pavajsinë dhe secili e ka dëshmuar atë në fund. Pra unë mendoj që është sfidë padrejtisht e impunuar, përballje padrejtisht e impunuar për këta njerëz, por ja që jemi në fundin e këtij kapitulli dhe kësaj maskarade 20 vjeçore që ka ndodhur padrejtisht ndaj popullit të Kosovës, duke ja goditur pikërisht vlerën themeltare, luftën për liri. Ta gjejmë veç edhe një shembull në botë ose në Evropë këtu, në cilën do kohë që ka ndodhur një gjë e tillë me luftën për liri të një populli. Nuk ka ndodhur sepse e kanë marrë gjërat seriozisht, nuk e morën hajgare raportin e Dick Martit, siç u mor këtu. E morën shumë seriozisht raportet e ndërkombëtarëve dhe u morën me të. Ndërkohë që raporti Dick Martit për Kosovën u mor si një hajgare e madhe. Dhe kërkush nuk e vrau mendjen në atë punë, edhe prej asaj, prej rezolutës së Dick Martit erdhëm këtu ku jemi sot. Konsideroj që Dick Marti nuk mund t'i bëjë një padi penale për shkak të imunitetit që kishte si antari. Po nuk është thjesht çështje padie, është hajde të merremi ose më gjej faktet, mi trego faktet ose do t'i demantoj faktet. Ideja e asaj bombës së Dick Martit, mendoj që kishte arrit efektet e veta, ta sensibilizoi opinionin ndërkombëtar për një gjykatë të tillë në një, të marrë titujt e krejt medjave, titujt kryesor të medias botërore, se në Kosovë është bërë një luftë përbindshme, se këta janë njerëz që kanë trafikuar organe, veshka, zemra. Po, kosovarët kanë qenë gjithmonë njerëz me bisht. Po, e që realisht ka qenë të kundëra, por ajo e mori tash. E kishte efektin e vet në botë.
si iniciative e zotit Dick Marty, e sponsorizuar direkt nga Rusia, u tha edhe nga politikanë caktuar shqiptar dhe të tjerë që kanë bashkëpunuar ngushtë me Dick Martin, në fakt jo në këtë çështje, po në tema tjera në Parlamentin e Evropës dhe Këshillin e Evropës, se Dick Marty është një rusofil i vërtet, që Dick Marty është një serbofil i vërtet, edhe që ka një simpati të jashtëzakonshme për popujt. Por është shumë dakord, jam shumë dakord me gjitha këto. Po, mungesa e seriozitetit të politikbërësve të Kosovës ndaj kësaj çështje e solli punën këtu ku jemi sot. Dhe kjo është pyetja që diskutuam që në fillim. Ti the patjeturi, unë të thash pa aftësi. Po, rrjedhat mos vigjilencë, pra. Sot rrjedhat politike në botë mund të ndryshojnë, ne mund të themi që jo nuk është çështje në agjendën e zotit Biden, presidenti sapo zgjedhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Desha të të pyes për këtë, eksaktësisht për këtë, se the, të citoj domethënë, the që gjykata speciale qëndron mbi këmbë të brishta Qelqi. A janë këto këmbë të brishta të Qelqit që varen nga politikbërja amerikane dhe prandaj ishte gjithë ky interes shumë i madh i Kosovës ndaj votimeve të fundit? Po t'ishte ndryshe, unë nuk mendoj që zoti Thaçi, si presidenti i Kosovës, do të kthehej në gjysmë me aeroplan në gjysmë të rrugës derisa shkonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas supozimit se mund të ngritet një akt akuzë pra kur edhe u dha lajmi. Atëherë në qershor apo? Po, në qershor ishte. Gjatë verës. Po, dhe ta ndërpres rrugtimin e vet politik, rrugtimin e vet atje. Po t'ishte ndryshe. Po t'ishte zoti Biden dhe administrata atje, është mendimi im personal. Mendoj që këto koha do ta dëshmoj, jo vetëm për shkak të raporteve të mira që ka presidenti i sapo zgjedhur Biden me politikanët e Kosovës, me vendin ton, me partitë ndryshme politike e kështu me radhë, jo vetëm për shkak të simpatisë që ka, po më shumë për shkak të gjykimit të drejtë që ka për proceset. Edhe për shkak të historisë që e lidh me Kosovën. Edhe të historisë që e lidh me Kosovën, po se po edhe të një qasje ndryshe që ai mund ta ketë në orientimet e politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara. Nëse fokusi... Do me thënë, po mendoj që do kemi ndërhyrje amerikane në drejtësi? Jo në drejtësi, por në padrejtësi. Për të vendosur drejtësi, ju lutem, nëse zoti Trump, ish presidenti Trump, kishte fokusin në Kinë dhe konsideronte atë armikun kryesor, në diplomaci, nëse mund të them armikun apo kundërshtarin, targetin kryesor. Si target, po, shumë mirë. Zoti Biden deri kthej targetin te Rusia. Që Rusia është ai që është rreziku për, nëse mund të themi kështu, politikat e jashtme të Shteteve të Bashkuara, për paqen në botë e kështu me radhë. Andaj, sferat e ndikimit e kështu me radhë. Andaj mendoj që ky ka parasysh edhe nuanca të caktuara, veprimet hap pas hapi dhe detaje që kanë ndodhur dhe të cilat kanë edhe impakt në situatën aktuale, në realitetin që është sot në botë, po edhe në Kosovë veçantë. Pse jo? Gjykata speciale është një prej të tillave që ka buru prej Rusisë, që është bo pjesa dërmuese e punës apo krejt puna prej prokurorëve dhe njerëzve të servisit që u tha dhe së fundmi, dhe si e tillë nuk mendoj që na kreditim edhe zoti Biden edhe Shtetet e Bashkuara si aleati kryesor në NATO e din që i Kosovës në NATO e din që UÇK ka bërë një luftë drejt. Andaj nuk e di, ju thatë ndërhyrje në drejtësi, ndoshta është ndërhyrje mund të jetë një ndërhyrje gjentlumene në një padrejtësi që po i bëhet një luftë edhe një populli. Pra nuk duhet përjashtu edhe këtë mundësi dhe këtë qasje. Ju duket pak sa e egzageruar, ju duket pak sa e pakapshme, por mendoj që asnjëra më duken shumë të kapshme sepse janë gjëra që ndodhin për ditë edhe pse në një cis shumë të hollë. Rezultate shumë racionale. Diplomacie. Kur do bëhet Kosova? Në fakt, pyetja e fundit. Më e mira që ka ndodhur Kosovës, ka ndodhur në vitin 1990, çlirimi përfundimtar dhe realizimi i aspirates historike për të shkput njerë për gjithmonë, për të shliruar njerë për gjithmonë nga qizmja dhe hekurat dhe dhuna serbe këtu. Të tjerat janë bonuset e një pas njëshme. Mendoj që është shtyr dhe ka ndodhur pak vonë shpallja e pavarësisë së Kosovës, ka pas gabime gjatë të rrugës, ka pas defekte thash për shkak të luftës së brendshme politike, qasjes jo korrekte të njëjit politikan ndaj tjetrit në aspektin verbal dhe të politikbërjes, mungesë uniteti në një fazë kur do duhet ishim unik, në vazhdimsi dhe jo vetëm kur na është kërku forcërisht dhe pa alternativë nga miqtë tonë, nga ambasadat,
dhe nga Maja e Olimpit në Dragodan. Andaj, konsideroj që do duhet të ishim vetë të përgjithshëm, të përgjithshëm përballë një realiteti të tillë për gjatë 20 vjetëve. Por këto janë detajet vogla, lëshime që janë bërë rrugës, mirë po Kosova veç po bëhet. Në sigurisht që po të ishin më të lirë, politikanët kosovarë, po të kishin më shumë mirë kuptim në qendrat e vendosjes. Sot Kosova do të kishte edhe liberalizimin e vizave, mendoj do të kishte edhe një zhvillim më të mirë ekonomik, po ja që nuk bëhen gjitha për një herë. Kosova nuk është në situatën më të mirë, qartë, mirë po në Kosovë 20 vjet më herët ka ndodhur mrekullia dhe mendoj që ajo është e pandrueshme me kurrë tjetër. Sidomos për njerëzit që kanë përjetuar të kalumen, kjo është më lehtë e kuptueshme. Për këtë do të jenë të vetëdijshme edhe gjeneratat e reja. Edhe ata që sot ndoshta nuk po jetojnë më së miri në Kosovë, por ju takon aty në që ta bëjnë shtetin tonë, duke qenë aktiv në rrjedhat, duke qenë të kyçur në procese, duke mos absenuar nga përgjegjësitë politike, qoftë brenda strukturave aktuale apo duke ndërtuar alternativa të tjera, por gjithnjë me guxim edhe me vullnet për të qenë protagonist. Sepse në gjitha kohët është dëshmuar që fatin politike kanë pas vetë njerëzit, vetë rinia, vetë intelektualët, mos filozofoj shumë tash edhe mos të rrollohen, vetë njerëzit kreativ të shoqënisë, ata të cilët janë organizuar në forma të ndryshme dhe kanë pru. Qoftë ushtrinë të Kosovës, qoftë protesta të ndryshme, kryengritje të ndryshme, po flas në Kosovë, po edhe kudo në botë kështu ka ndodhur, revolucione të ndryshme, kanë shtypur para procese, kanë ndërtuar politikën. Forca e sovranit. Kështu me radhë. Pra, nuk duhet të abstenojmë dhe nuk duhet vetëm të themi që është keq, po duhet të jemi pjesë të secili veç e veç e ndryshimit. Aty ku mundemi, para kuptohet ndikimin e dogmave të ndryshme dhe mashtrimeve politike dhe përfititetit që mund ta ketë ndonjë. Dhe si bëhet ky filtr? Politika tjetër, po duke u vetëdijsuar dhe duke e pa vetë të vërtetën, sepse unë nuk mendoj që një politikan është aq i zi sa paraqitet nga një lider oponent i tij, qoftë në Kosovë, qoftë kudo në rajon. Asnjë tjetër nuk është aq i mirë sa nuk deklarohet. Nuk e pa ndonjë shembull shumë të mirë edhe në Amerikë me zgjedhjet e fundit, të njëjtën lloj politike bën edhe ata. Po të njëjtën kësaj rrove duket e kalu rrezikun që të ballkanizohen. Po pra, disa personalitetë. Mirë, po ishte e mirë, mesazhi i zotit Biden ishte i jashtëzakonshëm. Amerika për mua nuk është as e kaltër as e kuqe, por për as shtete veç e veç, por janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe kështu do duhet të funksionojë edhe. Dhe në jemi unik. Shembull dhe mesazh i fortë, po lutem. Ernest, unë falenderoj shumë për çështjet kohës televizive, nuk mund të diskutojmë më gjatë për çështje politike, nëse ke një mesazh të fundit për ta dhënë? Të cilën nuk e diskutuam bashkë? Mendoj që thash shumë edhe u zgjerova si duket shumë, mora shumë kohë, unë veç ju falenderoj juve, ju uroj punë të mirë dhe besoj që prapë gjykata speciale është në kënd të qelshta. Në skenën politike mendoj që duhet dominoj tejkalimi vetvetes të secili prej politikanëve. Në dhe të presim vizitat të tjera kortezie nga të gjithë politikanët e të gjithë politikanët. Ju falenderit. Faleminderit edhe juve. Nderuar teleshikues, ju falenderoj edhe juve që qëndruat me ne. Vazhdimisht jemi javën e ardhshme sërish në valët e radio televizionit të Kosovës, si në tokësore dhe në satelitar. Tung.